Një projekt i Ministrisë së Shëndetësisë që do të nisë në muajin qershor do të bëjë të mundur që ambulancat të shkojnë sa më shpejt pranë vendit të aksidenteve. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, gjatë konferencës kombëtare për Spitalin e Traumës, theksoi se autoambulancat nuk do të qëndrojnë më vetëm në spitale, por edhe në pika të tjera. Unë besoj se brenda qershorit, me atë flotë aktuale autoambulancash që kemi, ne do të kemi më shumë skuadra që të mund të përgjigjen thirrjeve në territor, duke u përpjekur ta dekoncentrojmë pozicionimin e autoambulancave në territor, të paktën nga 7 e mjesit deri 11 natës, jo vetëm në spitale, siç është sot, po edhe në pika ku praktikisht inxhinierët e gjeoapsirës po i përcaktojnë si pika më optimale. Sipas tij, brenda muajit korrik do të nisë edhe blerja e më shumë pajisjeve mjekësore, të cilat do të jenë brenda autoambulancave në mënyrë që pacientëve t'u ofrohet ndihma e parë edhe gjatë kohës së transportit. Në konferencën për Spitalin e Traumës, Beqaj theksoi se plot 100 milion lek do të përdoren për blerjen e protezave për pacientët që kanë pasur trauma të ndryshme.